Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ndron jetë aktori mirënjohur shqiptar Mirush Kabashi. Në moshën 75 vjeçare u largua pas një sëmundje të rëndë. Fituesi i çmimit artisti merituar i Shqipërisë, interpretuesi mbi 100 personazheve në teatr, la pas një trashëgimi të pasur artistike. Ai ka dhënë një kontribut të madh edhe në teatr, në rolet e tij të larmishme, ku më veçantë ka mbetur ai tek apologjia e fundit të Sokratit. Krerët më të lartë të shtetit ju bashkuan mesazheve për ndarjen nga ky jetë të artistit të mirënjohur Mirush Kabashi. Lamtumir artistit që mbajti gjallë brenda nesh dashurinë për artin dhe ngriti peshë sallat kudo performoi. Lamtumir nderi kombit Mirush Kabashi, shkruan presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj, ndërsa kryeministri Edi Rama shkruan Lamtumir Mirush. Kryeparlamentarja Lindita Nikolla në mesazhin e ngushëllimit vlerëson se me krimtarinë e tij, Kabashi na bëri të mendojmë, reflektojmë për problemet e mëdha të shoqërisë. Shqiptarët do ta kujtojnë për veprën dhe trashëgiminë e tij. Mirushi ishte një artist i madh. Me krimtarinë e tij, u dha jetë veprave të mëdha artistike nga vendi dhe arti botror. Me talentin e tij, me mbi 100 personazhe që krijoi në skenën e ekran, Mirush Kabashi na bëri të mendojmë, të reflektojmë shpesh dhe të qeshim për problemet e mëdha të shoqërisë, shkruan Lindita Nikolla. Për ndarjen nga jeta të aktorit të madh shqiptar Mirush Kabashi reagoi dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në një reagim në rrjetet sociale, Basha shpreh ngushëllimet për familjarët, ndërsa i quan një ikon që me pasion, talent dhe dashuri për artin dhuroi emocione përmes qindra roleve në teatr dhe në kinematografinë shqiptare. Virtuoziteti i tij do të mbetet i paharruar si një trashëgimi artistike e lënë ndërbreza, shkruan Lulzim Basha. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Radina shkruan se largimi i tij krijon bëshllëk në kinematografinë shqiptare. Mjeshtri i artit Mirush Kabashi do të kujtohet ndërbreza për profesionalizmin e tij për artistin e rrallë. Mjeshtër i madh i filmit dhe teatrit, artist që i dha shumë kinematografisë, shkruan Ramush Radinaj. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memni Krasniqi, vlerëson se Mirush Kabashi do të jetojë përjetësisht në zemrën e Sicilisë shqiptar. Na paska lënë sot shqiptari, kosovari ynë, që këtë dhe në të dy anët e kufirit, e kishte vatan, e kishte atdhe, shkruan Memni Krasniqi. Edhe Radio 7 shpreh ngushëllimet dhe i bashkohet në lutje dhimbjeve të familjarëve për ndarjen nga kjo jetë të të dashurit të tyre dhe artistit të mirënjohur Mirush Kabashi. Lindur më 17 prill 1948 në Shkodër, me origjinë nga Gjakova, ai u rrit në Durrës. Mirush Kabashi u diplomua për aktrim në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë dhe filloi punë në Teatrin Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Më 1997, në edicionin e 9 të Festivalit Eksperimental të Teatrit organizuar në Kairo të Egjiptit, Mirush Kabashi u vlerësua me Sfinksin e Artë si interpretuesi më i suksesshëm mes 1000 aktorëve pjesëmarrës nga 46 vende të botës. Në fund të vitit 2014 ai u nderua me titullin e lartë nderi kombit. Ai është vlerësuar dhe me titujt artisti merituar dhe mjeshtër i madh i punës. Kabashi është cilësuar si një nga interpretuesit më të mëdhenj të poezisë në Shqipëri. Lam të mirë shpia të parve, ku marë spari ma ngoj drita, lam të mirë majnar. Lam të mirë, oj motër, lam të mirë satë një tjetër. Ashtë nektar, me një varë të ri, në hasë në jeti të indjek shtegun, të qilu në ranë, anë në në shkëriti. Aty vetë ka me keni dekun, po një rasë drunit, kjo fshatru, nëzire, e ma vetë për mi kry, emnin shqiptar, me ma shkru. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.